Kjo rash, kur rash, rash e vdisha, e Rashel, hajde, e Rashel! Kjo vajza, e disa quna ke marrë në qafë, mikos, nuk e ki din sa njerës më pysin, aman, numër e telefonit, numër e këmbës, numër e syzëve. Po ty t'jam për flokës I rikë. Po, një ngrit antenat. Po, ty t'jam për flokës. O, dashi, ore, dashi! Ore, t'jam për flokës I rikë me gjithmonë. Do në qikë... Po, afrova të ty edhe mu elektrizuan normal. Vazhdo! Mirë mbrëma miq dhe mikesha, se ti nuk përshëndet në I herë. Mirë mbrëma ty Ermal. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma orkestrës. Mirë mbrëma publiku. Mirë. Vazhdojmë tani Rashel me parashikimin tënd për këtë javë. Për këtë javë kemi shenjën e ujorit. Ho, ujor, me gaz apo pa gaz? Merë, që është kjo batutë e keqe, ma? Edhe këtë se prisja nga ty, seriosisht. Je dhe prezentus I emisionit, që bëngë këshu? Nuk e besoja kur që do arrija në këtë pikë. Mëndjen për herë tjetër, Ermal. Të lindurit e kësaj shenje, O, një sekundë, që a thashon? Qishtë ajo? Nesë, vazhdo. Qar idiot? Të lindurit e shenjës ujorit... Janë të lagur! Shiko se qeshën dy veta aty se ju ke thëm para ti qesh. Me këtë e regulove ti? E bërë më keshë, që a që kjo? Janë të lagur, ha. Ore, në gjynë shpullë të tëm... Dvogëllë, se ta fëtëm ka qabit. Dvogëllë, gjynë shpullë të marrë vetën. Ke do nga bimë në jetës, të kuptoj. Shiko, në gjynë shpullë, po të them. Okej, nuk jam në ëndër. Vazhdo. Dhe lindurit e kësaj sheje do t'jen shumë e fatë këtë vit. Sepse kanë par njerës dhe fate. More ty, është hera e parë që pom... Nuk di, nuk më vjen as një fjalë. Që shkuj u morë, ma? Nuk e kuptoj e sonë. Nuk di që të them, që të ka ndodhur ty? Nuk e kuptoj e fare. Vazhdo, Rashel, vazhdo. Duke qenë se Saturni është pranë shenjës ujorit. O, po, pse këta kanë shenja në trup të atë ujorit? More prapti? More jenë të rezitit? Ore, një sekundë, ka diçka që nuk shkonë, du si ka mundë si jërë? A ke zotë, more? Ore, një sekundë, Ke mundë, ke zotë, që ke ti? Një sekundë, se kumtova diçka. Kua e diçka? O, po, në zokam, teksin tëndëmi? Po për një zonë tekstin të mi! Shih! Këtë ti për një zonë tekstin ti! Pra ndaj batutat janë të shia! Edhe për dalë nësi... është publiku ka I full sot, saj që... Prit! Nga që është publiku ka I shumë sot, janë ka I shumë veta, edhe ti zdi që atë thuash, po shif ka veca në këmba të siper, po të cofin ty, po qeshin... Ja, to thjesht për ikin, ishi unë ullë, po për qonë... U trëmbën nga ty! Programin... Edhe s'ke qa thua, edhe është si a I muabeti, ja, prap. Qa muabeti? është si a I muabeti I dhejlë për s'me rusht, ore, kur si kapit do të rusht, tha, a më si kapat do. E shikon që dolin zët vetë? E shikon? Ja, dolin të shike zëri vetë. Nese, sepse, këshu është teksi, unë do të them gjerat e bukra, kjo do thot batutat e këshia.